Gjendet financimi për rikonstruksionin e akseve rrugore Miras Arës dhe nga kryqëzimi Dardh Arës deri në fshatin Nikolic. Të dyja këto akse rrugore të devollit të sipërm prej shumë vitesh kanë qenë mjaft problematike dhe thuajse të pakalueshme për mjetet, por përmes fondit shqiptar të zhvillimit me një financim prej më shumë se 621 milion lekësh, qeveria shqiptare ka menduar të rikonstruktojë këto akse rrugore, duke i sjellë në parametra bashkohore dhe standarde të larta. Burimet e siguruara bëjnë të ditur se rikonstruksioni i rrugës Miras Arës do të kushtoj 374 milion lek, ndërsa rekonstruksioni i rrugës nga kryqëzimi Dardh Arës deri në fshatin Nikolic do të kushtoj 247 milion lek. Fal këtyre projekteve të cilat pritet të nisin zbatimin së shpejti për të gjithë komunitetin e zonës së Devollit të Sipërm, do të çelen mundësi të reja zhvillimi dhe perspektiva të reja për rritjen ekonomike. E gjithë kjo zonë është mjaft piktoreske si dhe e pëlqyer nga turistët, por pas rikonstruksionit të rrugës pritet që të kthehet në një pol të rëndësishëm të zhvillimit turistik për bashkina dhe volit.